Ding, ding, ding. O, Zot. O, po, he. Ore, se kanë. Do me dal offside ti tani, se e ke offside. Tash Je të dal offside, o fratelo. Thuj, kjo është emisioni offside? Kush është personazhi më falso, që s'ka pikë lidhje me çfarë shfaqet në televizor? Me çfarë është realisht? Po, e? E do ashtu tamam? Po, më? Tashi Ta jap unë direkt. Po duhet me menu i fije. Meno, Se meno. duhet me ditë se kush është e kështë, jo se po e kam problem unë cilë duhet me rujt, As ta vend e cilë dyshim, duhet me pra, ne ta rujt. bëj këtë pyetje, Duhet se- me ju përgjigj tamam sakt. Pa tjetër, pa tjetër, pa tjetër Brikena. Pa tjetër, kështu me gazillion Sa përqind. shumë, sa shumë që je menu. Me gazillion përqind. Për zot, jo, u menova, se jo, ta them tra që isha mes Urithes edhe Brikens. Uritha është ajo tjetra. Urithi? Urithi? Kur them fjalën urith, urithe, qa ju vjen në tru? Unë se them dot. Më çka vjen? E kërësyshe që ta dhe unë nërkom. Ja, ju a them unë Greta, për shembull isha mes Gretës dhe Oh. Brikens. Po fitoj Brikena në fund. Me një përqindje të vogël. Po ju rraj. Ja dhe një fall këtu për Shyshyr po ja përdorim, ja përmendim fije emrin se garaj fije qetësi. audiencën. Po ne kishim harru fare burr. E kena, Se ka qenë- janë shumë personazhe që janë Për harru, zotin. vlla, pa ju rrajt. Sidomos këtë edicion. Ka qenë- Shumë personazhe, po patjetër Brikena fiton. Mos ta kishe Me përmendur. 95%, kjo ishte te 90 dikun. Është on top ajo. Po. Kjo ishte falso, por është njëri i mirë, e? Dakor, Mos më i dakor. lën humane. A kupton? Mos Ato i janë harrojmë çështje këto gjëra. tjera. Po flasim për falso vlla. Që s'ka Falso. Lidhje me çfarë është jashtë Falso kamerave. vlla, falso, lene tash. Shu je total lule artificiale. Finished. Nuk ke pik nuhatjet në te. Finished. Por kam respekt, kam shku në Prizren, më kanë respektu në Prizren. Për Zotin jam ulë në Prizren kafe, më kanë thënë bravo, tha që e kem shtet ta Brikenën. Më thanë troq, në kafe një aty në qendër. U, goditje e ze. Po nga ato që kanë qenë brenda shtëpisë gjatë kohës kur ishe ti. Mhm. Prej cilit ke pas ose cilës më shumë pritshmëri, po të ka zhgënjy kështu Maksimum. totalisht. Asnjëri, se s'kam njoft asnjë. Okej, ke qenë pa dorë ashka Troq, asnjëri më vlla, se s'kam njoft asnjë. Jo, As që edhe ai një. Nga jashtë, e kuptoj. O frate, as edhe një. Ti ishte maksimumi, po ti ishte stine aty, Po. maksimumi stine do u kapsha i fije, po pasaj do u qetësosha se stine është djalë zotni. Kampion. Po, s'bëhet laf. Por po, s'njisha asnjë vlla, finished. Nëse nga ato që ishin pavarësisht gjithçka, Miri ishte pak më i njohuri për famën që ka. O vlla, unë se njifsha West Jo, Side, vlla. Unë Në si Shqipëri- Gert ju a them troq se Jo, kam jo, njoft. po se tash Ja po kam thënë, flasim e din mirë. Po flasim pa dorashka komplet. Po, pranaj Në- tash në ty po. ka ken parti i prishur, ka ken i prezantum, Në Shqipëri, West Shkatërrim Family, skenari. i prem bes mër frate Po, më pra, po. troq. Turp t'ju vinë, autor programit. Keni prem bes mirin, gjyna. Sa Si i ju madh. doshin lekt. Sa i madh që je. Po mu, keni dash me më nxjerr aty, direkt kur shkova para se me shku te shpella, e? Si ju lashën se s'doshit entertainment, baby. Arkëtim, s'kishte kush me dhan. Si është e shpreha, kur ze sharra në gosh, s'ke çaj po.